Ministri i Jashtëm Ditmir Bushati, një herë është kryesues i listës së kandidatëve të Partisë Socialiste për qarkun Shkodër, ka zgjedhur që të kaloj festën në një qershorit me fëmijët e këtij qyteti. Mes prallave dhe dhuratave, fëmijët kaluan disa orë festive. Por Bushati u kujdes që prallën ta sjell me mesazh politik ëndrat e ujkut. Ne ishte një herë një ujk goj shpell, me barkun si fuqi, zgjohe flinte me uri. Me prall kishte shpill, pasion a i kishte vetëm gjuetin. I pa shpirt e i pa bes, flinte në mes të kopes. Gjatë e gjatë ishë mundurë, kam në vojë për ndryshurë, do të vesh kostum të zi, të mos duken shumë zi. Të ndryshurë kam dëshirë, të mos mbëdhe me dërësirë, zdua fritë në kemë, as dhe dashi në kopenë, dua që të bëhem mbretë, sytë të kunë për në etiketë, do të bëjë parajsë në bitokë, se e kam fuqinë plot, përloj punën shpejt e shpejt, ëndrave të jetë të jetë, ndroj kostumit gjyra gjyra, për e zezin bejt i ftyra. Na u bo blanar i madhë, mori punën me livad, qenja, keca në kulota, ju mbush syri plot për plot. Erdi dhe dita për mua, tjetoj ashtu si duo, edhe shpella me fuqin, zdo të njojnë më kufi. Por në këtë planet e thyri, në ndështet, bëj furi. Harroj që pili kishë zot, luanin e kafsh plot. Sa për qenjët në kulot, imroj kostumet kot. Harroj se qenjët e mi, i prinde, dashi me blirë. Më pas fëmijët janë argëtuar, por gjithashtu kanë marrë edhe dhurata, të cilat kryesisht ju rezervuan fëmijëve në nevojë.